Dafin? Unë s'kisha pas qef me besu që dikush mundet me marrë lejen, sidomos lejen e kerrit me pagesë, se është absurde. Mirë po, unë mendoj që aftësia për vozitje e kemi gjithë, përderisa e kemi një leje në xhep. Mirë po, na mungon kultura, mënyra qysh na i qasemi njëri tjetrit. Se aftësin fatmirësisht që shumica edhe rinia si po i bën moshën 18 vjetë, pa pik problemi vozit, se e ushtron edhe para se me mrri atë moshën adekuate për që mundesh me regjistru lejen, e bën, do të mësohesh në shpe me një vetur të babës, nanës, vozit, mësohesh. Mirë po, ne e kam pak problemin të qasja, të komunikime, të kultura. Unë mendoj që aftësi kemi, po kulturë s'kemi. E sidomos, fatkeqësisht mërgatës, kisha pas qef mi bo një lutje që samafori kuq është edhe të na i kuq. Do me thonë që e ki të kuq atje, e ki edhe të na. Është i njëjtë, s'ndron, që shumë i respektu pak ma shumë rregullat në komunikacion, edhe me pas ma kulturë, e që kjo unë e kisha definu, e kisha definu vetëm te kultura e mënyrës vozitjes, sa tjetër. Nuk kanë faj mërgata, se është problemi se kur vinë ata këtu botë të lovi shumë, edhe të ndojnë me depërtu. A din, nuk bën m'ja ulon fajin mërgatës, fajin e kena edhe na, se edhe na nuk presim. Po veç të komunikacionit. Edhe na nuk, edhe na na tipa që s'presim. Me targa Zvicrës, Gjermanisë, kalon të kuqen se ka parkohet, kemi shumë raste dhe lajme, parkohet në për vende, parkohet në për vende ju adekuate. Unë kemi po, duhet me pranu realitetin. Është e dhimbshme, po. Unë kom has në shumë raste që do me thonë veturën e një të mërgatës që po thuni.